Direkt pas daljes e Kiarës ndodhi ajo që Kiara kishte frikë dhe madje e transmetoi edhe mbrëmë që duke e këshilluar Luizin dhe duke madje e kërcënuar, duke e kërcënuar, duke thënë që Luiz, ki kujdes, këto dy javë brenda që do të jesh në shtëpi. Kujdes me çfarë merresh, kujdes ku ti afrohesh, e kishte se kemi parë të tre javët që qëndroi Kiara në rifutjen, pra e dytë në shpinë më të fashën publike në vend, Luizi kishte ato lojrat e tij me Jorin. Dhe direkt pas daljes së Kiarës në ditën e sotme, Luizi është hedhur në sulm, duke qëndruar pothuajse të gjithë ditën me këtë, duke pasur favorin e kohës, mjaft të bukur sot me diell, kanë qëndruar në pishim bashkë me Jorin, duke hedhur ato ngacmimet e tij, madje duke i sugjeruar Jorit që ty të dua në finale. Kështu që mbetet për të parë se çfarë po ndodh mes Luizit dhe Jorit. Pas ikjes së Kiarës, mos Luizi, këto janë pikpyetjet që ne kemi pra përsa i përket kësaj situate, se ne këtë situate kemi parë dhe teksa Kiara ka qenë brenda shtëpisë këto 3 javë. Por të shohim, mos ndoshta ka diçka midis tyre dyve, apo është pjesë e strategjisë Luizit për të përdorur Jorin për sa i përket këtyre lojrave ose situatave që po ndërton. Një pjesë nga biseda e cila ka ndodhur mes tyre dyve. Luizi thotë: "Të kam thënë ajo, unë do të bëj shmos për të çu ty në finale. Normal arsyen ta thot Nita." Jori thotë: "Po ti dje më the ti do dalësh." Luizi: "Je më rrezikumja. Dëgjoj, do merre me ty këtë javë." Jori: "Okej, okay, çketi," thotë Luizi. I ke lënë tanë me gojë hapur sa dhe zërë nuk tha vendos mikrofonin. Jori i thotë: "Do merresh ti me mua?" "Okej, okay, po ç'të do merresh ti me mua? Unë s'kam bërë asnjë gabim në këtë shtëpi." Luizi: "Kjo son Terezi," thotë. "Çem duke bëhun që mëngjes më doli goja mbrapa, por kë jam duke fol," thotë. Jori: "Aha, unë kujtoj se të më sulmoje." "Jo, më kush sulmon ty?" thotë. "E vraft zoti, e vraft." Këto janë ato ngacmime të të komplimentet, le të themi që Luizi po mundohet ta ngrejë duke e ngacmuar, le të themi një ngacmim të lehtë, soft. Por nuk është se ka diçka, le të themi, që tjetë një përballje si çka me Dean ose me Efin. Thjesht janë të ngacmimet për të që kamera ta fokusoj më shumë Jorin dhe që Jori të japi më shumë nga vetja e saj për t'i treguar publikut që edhe ajo vlen për të shkuar në finalet, që të jetë një nga 4 finalistet. Pse jo, ndoshta edhe fituese, por shluhani aty dhe është vështirë.